Shikoj, jo sasmon është zjo sasmoni, dhe që kjo për jetë për skenës politike, kësoj radhe ne do të falendrojmë me Albin Kurti si për kontribën këtë aspekt, e shvizuj ashtu si që ka shvizuj tjerë dhe po e hedhë në harrejës kështu të historisë politike. Por, ajo para se sot dhe tjetë prezidente do të akryjë obligimin e kushtetuzet, në atërgojës se cilat jenë ato data, në njërë që ne të finalizojmë ato, sepse si që dini, subjektivën politikë për dhe e ka e datën e vetë, sa ma herës gjithë më mirë, nesër, njërë po ju përshimi që veç kemi hynë në fotët të regullë ta zjedhore. Shikone, është e obligu me duke në kushtetuset me konstitutu me subjekt politike. Konstitutimi parë ka ndohë, ne kemi qenë shumë konkret dhe kemi jepë propozime në datës tonë. Ta shimë betë dhe asaj me vazhdu këtë piesë me përfundua dhe me të dëndohë, se nuk e di qëfar njëre komunikimit është kje kështu në TP edhe në zezën, me thonë që e kanë dhënë ata propozime në datës, po nuk vetërgoj publikut. Kjo është, jo sa smonë është karakterizuar për mës transparencë dhe mës reagim, edhe njëta po e për cilën këtë situatë. Po, tre goje, se qëfar dojtë e kanë atatë, mirem i vesh dhe shkojmë zilë. Po, naturisht që është bës respekt, naturisht që është favorizimi një subjekt të saktuar politikë këtë rast vëndosis. Shikoni, unë këtë që kam ndoj është, pa petë kone për dëkës, një qytetari thjesht, ullet edhe me ndënë, që gjatë kësaj qeverisi s'ke pas asë një investim kapital, gjatë kësaj qeverisi s'ke pas asë një njohë ndërkomtare, gjatë kësaj qeverisi s'ke pas asë një antarësin në organizohë ndërkomtare, gjatë kësaj qeverisi s'ke pas 200.000 që kanë imigru për i këtujt për shkak që s'ka pas venet punës, për atë arsuje, gjatë kësaj qeverisi ke 300 milion euro sankcione, 300 milion euro sankcione që kanë pas me qarkullu në ekonominë e Kosovës, se se për tishtë ekonomia Zvicës e Japonisë nuk do tishtë shumë problem, po për ne edhe 5 euro mi humbi janë shumë ta, gjatë kësaj qeverisi janë polarizun në maksimum marrëdhënie ndërshqiptare për shkak të Albin Kurtit me kryeministrin e Shqipërisë, me Ali Ahmetin, duke e suportuar një koalicion prorus në Maqedoni, edhe duke i anëshkalu ata të projeves, ekonomia ka shku për toke, asë një investim kapital, asë një projekt përveç një ure në Saradran, Qesharake, 5 metrëshme, dhe nëse këto rezultate të bëjnë me votu prap për vetëvendosjen, atër në besesh që nuk ka këtu një farë racionaliteti, po ka tifozlëk. Tifoza do të ketë gjithmonë në skenën politike, po ne jemi këtu, si të temë kujdestar, që të numërojmë të gjitha këto pika, këto dështime, dhe të formojmë një qeveri të sardhmes e cilla ka me pas shumë shtirë me rekuperu këto domet, të zatë janë gati në linjat të parikuperushmes, por që do të jeshtë sankcionet, do të rikthejmë mirëbesimin dhe partneritetin me SBA-n, pa cilët Kosova nuk mundet me egzistu, edhe pas taj të mërë vendimit sëtë në fakt të bëjnë ndrimi strukturor të ekonomisë e këti vendi për mi qëtë perspektivat për vendet të rejatë punës. Absolutisht, në pajtohë me ju, do të thëtë veri, unë kjo e ka përdorë si në lejtë platforme për me konsolidu për shtetin e brendshëm, pra për karburant elektoral, si që të dojnë këta në Shqipëri, për vota. Dhe me i kamuflu gjitha këto probleme që unë përmenda. Ekonomi s'ka, vendet të rejatë punës s'ka, dhe tash naturisht që popullë jo në dhe gjitha popullë, në këti raste kur kitë bëshme një armikë si Serbia në rastin konkret për veri, unë homogenizohet. Dhe paka shumë, adhe në ju që harrohen, po ko pas ko harrohen të problemet ekonomike, punësimi e tjera. Do të të e ka po me qëllim që me imbolu projektet, që me imbolu gjitha dështime që ka pas në ekonomi, mësë investimi kapitale, asë në investim tjetër e tjera. Dhe më varë vetëm e qështje në verit. Pra është vetëm një show mediatik për ata që kjo vetë, jo unë, së nuk do atë jo fëndeqëzarë, kjo vetë i ka qujtë analfabet të funksionarë. Për shumë të rast i ures nëse në pyte, kjo e dënë uren të hapën si akt, si simbolik, vetëm për vota. Por jo urat të mbetet funksionale për gjithmonë dhe të ketë jithë si proces, po të ketë si proces të ketë end result që dhënë këta atë rezultatin final, integrimin e komunitetit atje, e komuniteteve. Për të prandaj ura, mjaftën t'i dhure një skenar, sikur me ata pelivana që u gjushin prej urës atje me notu, 2-3 dit, në momentin kër dikush hodhën një bomba, ata i mushën brek dhe ikën. Amo kjo i duhet Albin Kurtit, një akt, një simbolik, ja unë e hapa urën, po atë tjetë a funksionale, a nuk është më rëndësi. E tash, në zinxhirën e dëmëve që kështë kaktën, me këtë hapje të dëmës dëshme që këpo pëtën, ju e keni pa deklarimin ambasadori Amerikan, e keni pa kërstimin për aspektet sigurit që ka thonë e për ushtarit Amerikan, dhe unë po e përsërës që pasha ba njësë më të egzistojnë. Êshtë mirë që Kurti jo vetëm mësë me qeverismo, sepse i rendita gjitha problemet, për ndështë në marrë një përshim pak ma gjatë me ikë për Kosovës, disa vitë më relaksu pak edhe më këthuj pas taj me parë rezultatet e qeverisë e tjera këtë.